Përshëndetje të dashur fëmijë. Së bashku sot do të zhvillojmë mësimin me temën punimi i tingullit dhe shkronjës C. Atëherë, le të fillojmë. Çfarë po shikoni në këtë foto? Në foto shikoj cirkun. Fjala cirk më fillon me shkronjën C. Atëherë, C e madhe shtypit, C e vogël e shtypit. Çfarë është një cirk? Atëherë, cirku zakonisht ka një formë përmbullakët. Ka vende për spektatorët. Në mes është arena. Jepen shfaqje shkathësie. Dhe ka akrobat, zhongler, palaço, kafsh. Këtu kam një akrobate. Akrobatja është një gjimnaziste që kryen ushtrime të vështira. Në foto është një zhongler. Ky është një artist që kryen ushtrime shpejtësie. Në këtë moment ai po kryen ushtrime shpejtësie me kapela. Atëherë, ju normalisht që dini dhe fjalë të tjera me shkronjën C. Mund t'i thoni ato. Mësuesja ju ka shënuar disa fjalë me shkronjën C. Cjapi. C-ja është në fillim të fjalës. Kam fjalën këpuca. C-ja është në mes të fjalës. Kam fjalën kocka. C-ja është në mes të fjalës. Karroca. C-ja është në mes të fjalës. Fjalën macja dhe C-ja është në mes të fjalës. Atëherë, bashkërisht do të shohim mënyrën se si ndahen ato në rrokje dhe në shkronja. Fjala e parë është fjala keci. Fjala keci përbohet nga dy rrokje. Ke, ci, dhe ka të shkronja. K, E, C, I. Kam fjallën karoca. Karoca. Pra, më ndahet në tre rrokje. Ka, ro, ca. Dhe në gjashtë shkronja. K, A, R, O, C, A. Vazhdoj. Kam fjallën kupuca. Kupuca ndahet në tre rrokje. K, pu, ca. Dhe në gjashtë shkronja. K, E, P, U, C, A. Vazhdoj. Fjalla kocka. Ndahet në dy rrokje. Ko, cka. Dhe në pesh shkronja. K, O, C, K, A. Macja. Ndahet në dy rrokje. Ma, cja. Dhe në pesh shkronja. M, A, C, J, A. Ju më të formoni fjali shumë të bukura me fjalët e mësipërme. Vazhdoj. Titulli i mësimit për sot ishte Mimi Llastica. Atëherë përsëri përsëritim edhe një herë shkronjën. C e madhe shtypit, C e vogël e shtypit. Mimi Llastica. Në fjalën Llastica un kam të shkruar shkronjën C. Dhe shkronja C është në mes të fjalës. Vazhdoj me fjalin. Do bëjmë analizën e fjalis tani. Bëm të fjalve që e ndajmë në rokje dhe në shkronja. Tani do merremi me fjalin. Mimi Llastica shkoi në cirk. Sa fjalë ka fjalia? Atëherë Mimi fjala e parë, Llastica fjala e dytë, shkoi e treta, në e katërta, cirk e pesta. Pra, kjo fjali kishte 5 fjalë. Cilat ishin fjalët me shkronjën C? Fjalët me shkronjën C ishin Llastica dhe cirk. Atëherë Llastica ndahej në la, sti, ca, dhe kishte 3 rokje. Cirk ishte një fjalë, një rokse, pra nuk ndahej në
në rokje të tjera, pasi kishte vetëm një zanore. Atëherë, shkronja C e madhe e shtypit dhe njëherë shkronja C e vogël e shtypit. Atëherë, ne analizuam fjalët. Analizuam fjalin, tani do të formojmë fjalë me rokje të dhëna. Brenda cirkut, unë kam disa fjalë për të formuar. Pra, më janë dhënë rokje dhe unë do të shtoj rokje të tjera, kur brenda tyre do t'je dhe shkronja C. Atëherë, spe, ju do shënoni ci, dhe fjalla ishte spe, ci. Vazhdoj. Kote, do t'a plotsoj sërisht me rokjen ci. Kote, ci. Cia, pi. Ko, cka. Ke, ci. Co, pa. Ngri, ca. Forca, dhe grinda, dhe ci. Çfarë keni në fund të faqes së abetares? Keni disa fjalë me ngjyra për të bashkuara ndërkohë. Ne çfarë do të bëjmë? Do t'i ndajmë ato në fjalë dhe më pas do të lexojmë fjalin. Atëherë, fjalët janë. Me ngjyrën e verdhë është fjala Mimi. Me ngjyrën blu është fjala Ngacmon. Me ngjyrën e kuqe është fjala Shokët. Me ngjyrën e gjelbër është fjala Në. Dhe me ngjyrën e zezë është fjala Cirk. Atëherë, fjalia që më formohet është Mimi Ngacmon Shokët Në Cirk. Poshtë keni një palaço. Palacoja është një nga aktorët që bën pra humor gjatë një shfaqje cirku. Detyrë shtëpie, do të gjeni 10 fjalë me shkronjën C dhe me prespektyre do të formoni fjali. Unë ju uroj punë të mbarë.